dohet. Kush do duhet jetë president? Kjo është e Rugova. Se zotnia tha, ka këto grupe hakmarrje, tha Ibrahim Rugova i ka bo një qenjoje, do më thonë, kish konfuzion kjo vetë me historien që ka rrëtu Kosova. Jo për ta sfidu. E tha që e ka ndërtu terrenin me veprimtarinë e tij. Ndërhyrjen e tij. Nuk po du me kriju polarizim, po du me ndërtu një diçka. Debat jemi ne këtu, në debat. Pra, ky rrugtimi jonë politik deri te Vjosa Osmani me përull një popull me 2 milion, se nuk ka figura tjera, janë veç këta. E veç këta të pas këtë komoditet. Nuk i sillin asgjë të mirë brenda Kosovës. Por çka kemi që 5 vite po nalim te presidenta Vjosa Osmani. Pra, një presidente që secilin kompromis për Kosovën e ka votu të keq. Qoftë gjykatën speciale, qoftë zajednicën, qoftë demarkimin. Një presidente që në kabinetin e vet politik ka njerëz të kontaminuar në rrugtimin e tyre politik. Një presidente se sa herë që për ego dhe prej natet e tyre politike, ne e dim të rrugtimin si ka ndodhur nëse të tjerë se din. Një presidente që para se më bë presidente ka qujt zotin Kurti, Chavez e Meri Kuq, edhe çka lot gjë pa thonë, edhe këtë partneritet nuk e krijojnë në kuptimin për të shërbyer qytetarit dhe publikës e për ta përfaqësuar Kosovën. Kosova përveç këtyne bombonierkave, edhe këtyne fotografive e panoramave diplomatike që normalisht janë shumë të rëndësishme për Kosovën, Kosova ka nevojë për një president, jo vetëm për një president. A është ndonjë figurë zotë Krasniqi, jo se tani po flasim për ato çka apo do duhet del jashtë fare. Po pikërisht kjo është shqetësimi jam. Pse ne ndërsojmë? Çka nëse nesër sot nuk ekziston zoti Kurti, zoti Zonja Osmani? Nëse se ekziston është dikush tjetër. Po për ata që ne kemi figura. Po prandaj po them, nga probabiliteti këta po i Ky diskursi politik me lartësu, me bë disa njerëz të mëdhaj, e disa të vogël, dhe këtë shoqërinë tonë kushtrim secili prej neve një shumë njerëz mirë për shkak të kësaj narrativës politike, veç me lartësu disa njerëz. Edhe me amnistu për rrugtimin e tyre politik. Ja ka mundsu njerëzve me u marrë me politikë. Edhe këta e kuptojnë, nuk jena po e kërkoj Krasniqi prej teje një figurë. Nuk jam të diskutuar me ty dhe me panelist, po du më kuptu opinionin se me panelist jemi për opinionin. Po dëgjom, se me njerë atje qujnë anti-rogovist, qujnë anti-kur.